Tarifat e studimit, sipas vendimit të Këshillit të Ministrave, janë të njëjta ato si ato që ishin edhe në vitin e shkuar akademik. Përkundër gjithë paragjykimit, të ngritur nuk do të ketë asnjë rritje të tarifave të studimit për studentët. E në fakt, ministren ose nuk e ka pyetur kush ose as që e ka parë tabelën e tarifave të këtij viti. Qeveria brenda të njëjtës ditë deklaroi se nuk do të ketë rritje tarifash me këtë dokument që vetë ka publikuar, tregon krejt të kundërtën. Ky është një shembull konkret i rritjes së rekord të tarifave. Një vit më parë, cikli i dytë i studimeve në degët e Universitetit të Arteve shënon vlerën prej 216.000 lekë, ndërsa këtë vit tarifa është 320.000. E paradoksi vijon pasi ka dhe një mos përputhshmëri mes të njëjtave deg në universitetet të ndryshme publike. Masterat në degën e gjuletërsisë në Tiranë rezultojnë 111.000 lekë, ndërsa në Elbasan 126.000. Po kështu, ata që ndjekin ciklin e dytë të studimeve në degët e gjuve tuaja, do të paguajnë në Tiranë 135.000 lekë, ndërsa ata të Korçës 111.000. Madje në tabelën e tarifave vëret edhe një tjetër paradoks në degët e Fakultetit të Shkencave të Natyrës. Tarifat e ciklit të dytë të studimeve në raport me ato të ciklit të parë rezultojnë 10 fish më të larta, nga 200.000 në 25.000. Paralajmërimi i studentëve dhe pedagogëve që u ngritën në protesta për muaj me radhë kundër projektligjit të arsimit të lartë ishte edhe për faktin se përmes tij do të rriten edhe tarifat e studimit, dhe kjo tani është fakt. Nëse shteti deri tani paguan, as pagat nuk i paguan, dhe tani edhe zyrtarisht me ligj nuk merr përsi për t'i paguaj pagat, nëse do të mungojnë fondet për kërkimin shkencor, nëse do të reduktohen pagat deri në mënyrë të tillë, atëherë do të rritet kaq shumë tarifa e studentëve sa studentët natyrisht që do të tërhiqen nga universitetet publike. Studentët e ciklit parë paguanin deri vjet 18.000 lekë apo 180.000 lekë të vjetra, këtë vit ju ka shkuar 250.000 lekë. Ju është rritur 7.000 lekë, 70.000 lekë të vjetra në vit. Dhe kjo është qesharake se si qeveria nuk mendon për shtresat nevojë. Qeveria nuk priti gjatë, po menjëherë pas miratimit të ligjit për arsimin e lartë, publikoi tarifat e studimit dhe reagimet ishin nga më të shumë llojtat, dhe një prej tyre shprehet qartë se studentët u gënjyen nga qeveria në lidhje me tarifat, për të cilat premtuan se nuk do të rriten. Një pyetje për gënjeshtarët. Sot u vendosën 20.211 kuota pranimi në universitete dhe tarifat e studimit sriten as 100 darë. Pse gënjeni? Po ti, pse gënjen? Sa do të jenë kuotat në vitin akademik 2016-2017? Dhe sa do të kushtoj studimi për studentët? Sa lek nga buxheti i shtetit do të shkojnë për universitetet private?